Ambasadori Donald Lu komenton akuzat ndaj ministrit Jaffaj, të vërtetohet audio përgjimi. Ambasadori në IKE i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Lu ka kërkuar hetim për akuzat e ngritura nga opozita për ministrin Fatmir Jaffaj dhe vllajën e tij. Pas takimit që pati me ministrin Jaffaj, Lu tha se është e domosdoshme vërtetësia e audio përgjimit të publikuar nga Partia Demokratike. Po i ndjek me vëmendje akuzat kundër ministrit Jaffaj dhe vllajit të tij Agron Jaffaj. Faktet, provat dhe vërtetësia e audio përgjimit meritojnë të jetohen në mënyrë të pavarur. Por kjo nuk mund të jetë arsye për të ndërprerë punën e policisë dhe prokurorëve për të arrestuar drejtues të rrezikshëm të krimit të organizuar. Koha që Shqipëria të përfundojë punën që ka nisur është tani, tha Lu. Ambasadori amerikan vlerësoi punën dhe arritjet e Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit duke theksuar se është shumë e rëndësishme që kjo e fundit të jetë e motivuar për të vijuar me vendosmëri luftën kundër krimit të organizuar. Në këtë kontekst, ai shprehu mbështetjen e fortë të SBA-s dhe vendeve të tjera partnere për Ministrinë e Brendshme dhe Ministrin Jaffaj në gjithë përpjekjet e tyre për t'u dhënë qytetarëve më shumë rend dhe siguri. Ambasadori Lu inkurajoi Ministrin Jaffaj dhe Policinë e Shtetit për të vijuar edhe më me intensitet përpjekjet për më shumë rezultate në luftën kundër krimit të organizuar, pasi kjo sipas tij është ajo që qytetarët presin sot më shumë se çdo herë tjetër nga policia e shtetit. Ai konfirmoi edhe një herë mbështetjen dhe asistencën e SBA-s dhe agjencive zbatuese për thellimin e rezultateve të deritanishme. Gjatë bisedës, ambasadori Lu shprehu dëshirën për të parë nga afër veprimtarinë e task force speciale të ngritur në kuadër të operacionit Forca e Ligjit.